Çdo vit në 21 shtator, Mbarbota feston ditën ndërkombëtare të paqes. Asambleja e përgjithshme e Kombeve të Bashkuara e ka shpallur këtë ditë si ditën për të përkushtuar forcimit të idealeve të paqes, qoftë brenda ashtu dhe ndërmjet vendeve dhe popujve. Edhe në vendin tonë organizata të ndryshme organizojnë aktivitete, duke dhënë mesazhe sensibilizuese, si dhe rëndësinë që ka paqja dhe mirëkuptimin për një kombë. Mungesa e paqes midis njerëzve ka sjellë probleme dhore gjatë historisë njerëzore. Edhe pse vendi ju shquhet për mirëkuptim dhe paqen midis njëri tjetrit, kjo ka konsistuar kryesisht në harmoninë dhe paqen fetare. Sipas elbasanasve, vitet e fundit situata nuk është më e njëjtë dhe si shqiptarët nuk janë më në paqe me njëri tjetrin. Varfëria, gjitha këto gjëra sjellin, po sjellin paqe, po spate afrimitet njerëzit e afër të tuaj. E kupton? Tashi ka hyrë deku në mes edhe çfarë bëhet. Njerëzit janë bërë të pangopë. E shpysh qetësia me vetëm prej lekut. Ka hyrë leku në mes dhe prish gjithçka. Nuk pyet njerëz sa të ka çungjaje, çundaje, motor, vlla. Se besoj. Që po fut pandemia, kjo punë ka marrë fund. Janë bërë më të ftofët, pastaj janë në secilin në mënyrën e vetë private. Turën për të nxjerrë lekun për të mbajtur familjen. Duhet shumë punë, të arrim aty ku kemi qenë, se kanë humbur respektet, dashuria, të gjitha normat që ka një njeri. Pra ne duhet edukata tek brezëri, familja, baza që është kryesorja. Tu mungojnë të gjitha cilësitë. Se s'është vetëm kjo. Njëri ju posë që i aftë për vetën e vetë nuk mund të jetë edhe për shoqëri. Me njëri tjetërin paqen dhe jetojnë, po kemi probleme tjera që e prishin paqen. Qëllimi kësaj dite është që të gjithë të solidarizohen, që të jenë më mirëkuptues dhe bashkëpunues me njëri tjetërin, e sidomos më ata në nevojë.